Dhe po të them, në program të pyet po të ime të të pyes që na ke parë, na ke parë. Dhe unë po të pyes. Ke parë deri jo, diku jo, lojës. Jo, jo, çfarë qasje ka pasur? Jo, dhe po të them, po s'e kam idenë hiç më. Okej, kuptoj. Po jam të thonë. Po bëj sikur. Ti je lider. Besoj. Po dhe unë po bëj sikur po të besoj ty. Mirë. Po kjo më është loja, bëjmë sikur besoj njëri tjetrin. Po kjo pra është. Unë kam marrë me ble, s'kam marrë me shit. E kupton, ti je tu mundu me ble. Ble sa të mundesh, hallall ta bëftë Zoti, po nuk merr gjë. E ke aq më tepër prej meje. Po jam do të thënë, ti më shumë merr dhomë ndërthimit se ti unë. Po jam do të thënë, ti je lider. Po. Okej? Je jashtë, natyrë e tillë. Shumë dakord. A mendon se ishte rastësi që u nisi një zinxhir shpëtimi dhe pastaj ishte e gjitha jo, jo, përdojtuar jo, prapë që gjithë në këtë shtëpi e duan Inën jashtë. Prapë Ina qëndroi këtu brenda, sepse me televotimin që u bë, njerëzit ishin të lirë të zgjidhnin se kë donin të largonin, ishin 8 persona në votim. Pra unë isha rrezikuar sa 7 personat e tjerë. Dhe prapë nuk u largova. Ju keni diçka këtu që e keni kriju si shu, e keni si shprehje. Gjithmonë kur jeni në siklet ose kur jeni në hall thoni jam tanë shtëpia puna mia. Tanë shtëpia është puna tënde. Dihet ajo, nuk është diçka që je Kundra meje është se nuk doli një njeri tjetër vetë, më para 2 minuta që ti me koherent. Se jo, si ndihesh ti, the kur ke gjithë shtëpinë kundër, që në zinxhir të lanë të fundit, është e vërtetë. Është e vërtetë, mua nuk më zgjodhi askush. Jo, mua nuk më zgjodhi askush. Unë do të thonë, unë të shoh që dukesh sikur, do të thonë nuk të afrojnë asnjëri, as vajzat, në 20 vjet. Pse? E vërtetë është. Pse? Jo i vërtetë, përveç me. Se dy rrugë ka. Prapë se keni. Dëgjo. Nuk është të thonë që kur je ndryshme prej tjerëve, je në rrugën e drejtë. Por ka raste edhe që je. Tani ti këtë gjë nuk e din, se je këtu mbrapa. Jo. Dhe unë po të them, ti çfarë mendon? A je me drejtën ti? Edhe kur unë jam e paqtë me veten time, edhe me atë që unë ndjej, edhe që besoj, E di se sa më intereson mua se ça thonë gjithë këta bashkë. Okej. Jo, jo, s'po punë lodhe të, këtë mora unë që desha me marrë. Unë desha me, desha me ditë se ça është më po. Ata thashë unë që fillim. Po, edhe katër banorë më kanë metë. Edhe katër banorë më kanë metë. Jo, mua të duhet goxha të më.